Mirë po, Europa e ka provuar një herë të kafshoj bishtin e saj, teksa ka antarësuar më herët Rumanie e Bulgari me probleme. Drejtoresha e Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim nga Londra e dha mesazhin e qartë që Shqipëria është 40 deri në 70 vite pas me vendet europiane. Nëse ata na fusin ne për hir të tyre dhe jo tonin, a nuk do bëhet i njëjti gabim? Atëherë, Bulgaria, Rumania, Polonia, Hungaria, në çështë dëshiron, janë popullsi shumë më të mëdha. Problematikat e tyre marrin peshë goxha të madhe. Ne jemi 2.3 milion frym. Presim censë. S'kam probleme me këtë gjë, më thon të drejtën. Un jam nga ata njerëz që kam shkruar sa kam plasur për plakën e popullsisë, rënën e fertilitetit, largimin e merradhë me radhë. Kështu që nuk më bezdis ajo e censosit, se sa fakti që ne na duhet të qëndrojmë në një habitat me rregulla urbane, me rregulla europiane, në mënyrë që të mësojmë shpejt dhe të heqim dorë nga zakonet osmano-komuniste që i shpalosim sa herë mendojmë se nuk na sheh njëri. Dakord? Duke qenë brenda ritmi i konvergjencës, ajo drejtoresha e Berzhit, domethënë, po të dëshiroj, po të këtë pat dashamirësi e bën llogarinë më mirë se sa unë, ndoshta, pavarësisht se ne jemi 70% minus, duke hyrë brenda aftësia e një ekonomie kaq të vogël to catch up për ta kapur, për ta kapërcyer hendekun, jo për ta mbushur hendekun. Nuk bëhet fjalë për ta mbushur hendekun, për ta kapërcyer, bëhet gjithnjë më e madhe, më e shpejtë. Kështu që kur je i vogël ka shumë të këqija, po ka edhe disa të mira dhe një nga ato mira, një nga ato favore është pikërisht që ti, duke u bërë pjesë e një familje të konsoliduar, të mund të kapërcesh hendekun e madh të zhvillimit që ekziston. Pse? Zhvillimi ekonomik është një lloj hendeku i cili kapërcehet. Nuk ka plot raste që e demonstrojnë këtë gjë. Do të thonë, shtete nga më të ndryshmet, aziatike, janë ato më të fundit, do të thonë që kanë kapërcyer një hendek zhvillimi shumë të madh dhe sot janë powerhouses, janë do të thonë qendra të rëndësishme të zhvillimit botëror. Ajo që neve kemi problem është kapërcimi i hendekut kulturor. Dhe duke na lënë jashtë, ne do vazhdonim të mbeteshim me një set, me një, si me thënë, sistem vlerash dhe kulture shumë të mangët dhe të papërshtatshëm për Europën. Pra, duke na lënë jashtë, ne do ishim gjithmonë të pangjashëm me Europën. Dhe e mira e integrimit, e futjes dhe antarësimit në Bashkimin Evropian është pikërisht kjo, më shumë se sa mbushja e hendekut që ekziston në të ardhura dhe në ekonomi. Nëse neve bëhemi europian, sepse qëndrojmë në shtëpi dhe mësojmë zakonet e asaj shtëpie, kjo është dhurata më e madhe e munguar, prej shumë dekadash ndaj shqiptarëve, dhe unë jo më kot kapa të frazën e Macronit, sepse ribashkimi këtë presupozon, që i njohim këtij vendi atë pozicion që i takon brenda Europës.